Disa u regjistruan online e të tjerë fizikisht nga bashkëfamiljarët në Kosovë. Në të dy format, 6 ditë para se të përfundoj ky proces, deri tash janë lajmëruar 600.000 mërgjimtarë. Numri mund të ndryshoj kur të bëhet pastrimi i listës i atyre që mund të jenë regjistruar në të dy mënyrat. E kjo është vetëm një nga arsyet pse regjistrimi diasporës po shihet si sfidues nga Agjencia Statistikave të Kosovës. Jo gjithë personat e diasporës kanë informacione duhet të më tonë. Flasim dikush që ka pak kontakte me një familjare këtë në Kosovë, se ka shku për vaj që tafta, apo nuk ka asken të edhe nuk ishtë vetëm mediat apo mesajet. Ata që s'kanë dëzhuar për këtë proces, në vesh mund të ketë shkuar thirrja e kryeministrit Albin Kurti të dielën. Ai motivoi mërgjimtarët që t'i përgjigjen pozitivisht këtij procesi. Të dhënat tuaja do të ndihmojnë në krijimin e politikave që mbështesin mërgatën, përmirsojnë shërbimet, si dhe forcojnë lidhjet kulturore dhe arsimore me Adveun. Nga Fondacioni Shqiptar Besa në Gjermani, fond se shumë prej kosovarëve këtu janë regjistruar. Kësaj presin t'ja shohin hajrin. Shumica nga ne, diso janë investitur privat, diso edhe për biznes, dhe gjitha informacionet edhe dokumentat, transparenca, shumë të mirat e tjera mund t'i zjedhim në përmes kësoj platforme, sepse komuna për shembull e din sa antor në diaspori kote komunës e soj. Procesi regjistrimit të popullsisë së Kosovës përfshir banorët jo rezidentë të saj, nisi më 5 prill të këtij viti.